Дякую, мій собачко. Є мій собачку до чистя. Я сам мій собачку до дашта міч. Ми ді сам міч спеціаль, ді сам міч фестив, ді сам міч чи ян чи змон, на Egomendje dhe kjo heshtje bari. Përshëndetje Egomendje. Mirë sa fal. Ajna me kamerë me zonë të ajna. Jemi edhe me figurë edhe me audio. Çdo gjë po ndodh live me Egomendjen që na janë bërë si shtëpis në Radio Shkodra. Përshëndetje, mirë se vini Çuna dhe Goca. Shumë faleminderit që gjithmonë më pritni dhe na promovoni kaq shumë. Jemi të mirë, po ju jeni edhe më të mirë, ka përshtyven mirë sada, po jo? Jemi ju, pa jeni nesë. Qëpar po ndohë me Egomendje në fund vit, se keni një traditë shumë të bukur, gatuaj një pjatë. Janë të festat, të traditat që ne kena këthy zakonisht, është dhurimi ushqime për familje që janë nevojë, ata ushqime që gjithë se cili për shfive ty ne i gatunë ose i bëjnë supermarket, edhe ne ju thonë, në këtë kohë, sot edhe në vazhdimi shumë dojnë nërka familje nevojë. Sa pjata u bëjnë në fund vit? Në bë 4500 kg ushqime, duke në rrë. 4500 kg ushqime, duke po pakot. Prit, mirë sa të lutem, një sekund. Bos. Na duhet më shumë respekt për shumë qytetar, për biznese, për disa institucione, për shkollat, tan duhet të falenderoj. Mirë, i prezantojmë gjithë çunat dhe gocat që nuk vim për herë të parë në studio. Forca. Un jam Jozi Radi, koordinator. Dhe pas më vjen historia. Jam Artiti, e aktivist e komandja. Okej. Atalanta. Rezarta kam përshtypjen vjen për herë të parë. Jo, dhe më dhe për e të parë vi këto. Për e të parë në... Jam pra 2 vitesh. Jeta në Durrës, yes. Rezarta. Po, je Shkodranë? Në kanë qënë në Durrës. Durrës, si ndihesh tashmë si pjesë e Ekos? E një grupi... Si ndihesh tashmë e të jume. Kjo është pjetje, mirë sa Shkodranë. Po, prit, ti marë i gjërët me rallë. Ndihem shumë mirë, realisht. Ekoja është vetë dashni. Vërdet, do me thonë e ke gjedur dashnin të ke Ekoja. Po. Edhe një jem shumë mirë, i falenderoj të gjithë që dhe me thonë gjatë gjithë kohës që janë shumë bashkëpunus me njëni tjetrin, gjithmonë me nisma sociale. Cila ga qënë ajo më e veçanta? Cila ga qënë ajo më e veçanta që ti marë pjesë? Unë i quaj tanë e veçanta. Ndoshta ajo më e spikatura? Ma kujtoni pak. Apo janë shumë. Atalanta vjen sot për herë të parë, kështu që edhe mund të kenë. Jo, në fakt Atalanta ka qenë. Po, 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 Rezarta, po. Arda ka kene përshime shumë të aktiviteti fundi, që ka ndaj nga dishmi. Gatuaj një pjatë, apo jo? Ka ndaj përshia, duke prit. Vjetë orat duke prit. Mirë, me gjitha do pjata, Atalanta të... Ta bënd të ndonjëra me sy, do me thënë, për ta ngrën dhe... Pjata është mënyrë figurative, sa ty nuk është e bjetë një pjata e gatuaj. A, nuk ka pjata ushime. Sot ka bëllë dhe pjata. Sot ka nërë disa ushime të gatshme. Kule pjeku në pjeku. Po, ishte një mull me Lungë shendur kështë ka valë, pa të përgjëtja. Ushimet vinë në pako, normalisht, dhe një mundona që mi nda të mi ba të barabarta. Po, i keni dërzuar të kë familje në nevojë? Po, mramë dhe sa. Si kanë reaguar? Po, tashmë, disa janë, shumë janë familje që një e kena të përsëritëm, pra që e qojmë gjdo vit, disa ishë familje. Dhe janë baga shumë. Pra, du më thonë, janë paga shumë familje të njohura për ju. Po, për ni, edhe janë që i qojnë bashkëdimisht, e vetëm për festën e vitit të ri, fund vitit, por gjatë gjithë vitit. Bugur, Ardit, sa më kate ke bërë gjatë vitit? Ua, tjere nga pjasa se këmë kate të kemi shkuar. Shpese që të këtë ka një vit pashë më kate. Tro telefoni atë. Na bali pandemia, bën na myti. Po ti mos i thuaj gjithë vetë. Nuk ka lëgjë anëve me bë tjetër. Çfarë se kuptova se më humbi vëmendjen, po? Pandemia na bën i bën, na shkatroi bosh, që s'na lënë vetë. Në më dhënë asnjë mëkat, ke qenë shumë okay gjatë vitit. Arditin e kizan pak edhe me bashortën këtu pranishme, nuk më vjen dot të kesh gjë. Jo, në fakt isha, jo, në fakt i dhash mundësi Arditit të rrëfente mëkatin, pasaj për të kaluar tek Atalanta që na tregon edhe. Është një lloj bilanci që duhet ta bëjmë në fund të vitit apo jo? Mirë, dakord, Jozi.
Gjëja më e mirë që ke bërë gjatë vitit. Po, po, bëmë kote, jo. A dhe shka bërë gjatë vitit. Jo, jo, kemi pyetje ndryshe për... Nuk e di, shkam, më shkëshme një atmosferë një mjegë në rëtme që nuk e marrë vesh asë në, por... Akuzën, sepse që në ardhjën e parë, ty t'kan akuzuar historikisht, shpar ka di shkam. Që s'të njëtë. Po, atë pa, ajo pa ma, shko koka, atë e gjithë. Ah, okej, e bukur simbolizimin. Jo, e bukur është se këshu nga cmimin e konga mirë sot, im duke që ai që i gërget, thujmë në, ma zi gërgosi se të mërësi. Në fakt, dhe doja ta pyesja për gjën më të burë, po gjën më të burë më ka bërë mua mirë sotin, ndoshta... Ka ndodhur, ka ndodhur në muaj shkurt në fakt, kur Mirsadi jo e kishte nuk ju priste dhe e kishte edhe më herët se 14. Jo, jo, dy javë përpara. Me një shkurt dhe Mirsadi ka zbritur në një ditë me shi nga mali i Taraboshit për të shpëtuar një qen që unë isha në një situatë vërtet të vështirë dhe kemi dërguar pasaj tek klinikë. Po, e më e mend. Pikërisht, kështu që gjesti, i Mirsadi është vërtet për ta bërë publik. Unë mbaj mend që e publikuar në rrjetet sociale, po, është një moment vërtet shumë i jashtëzakonshëm për hirs të vërtetës. Mirë, unë dua të rikthem Atalantës se mezi po pres ta pyes sa vitet bëhen tek Eko i Atalantës, se të mbaj mend një figurë strikte në Eko. Po, në shkurt bëhen 4 vite. Nuk u mërzite Atalantas njëherë tek Eko, ja? Jo. Atalanta më duke nga një herë figura ma serioze, i mbleu këto qunat më duke. Po, po, po. Më bërë atërë, në kam i mu shpesherë, në kam lau, mën të krejse të anë. Gogo, shparë në është jemi tek mbledhja, shparë në është që në marimu në është mbledhur, se më bënë kurioze kjo. Më pak si jam dhe shumë të mbledhur, po. Jemi më shumë familje se shoqni. A, dhe më thonë, është një familje, ma e përgjigje fantastike kjo. Si e kaluet Krishtlindjen? Shumë mirë. Rezarda. Si e ka lodhe të shqimë? A më shlimoja më shumë qaj? Jo! Ne kemi festat bashkë! Vërtet kemi Bajram e Pashkë, po shqiptarin e kemi bashkë njërësat. Apo jo? Rezarda, si e ka lodhe? Më fakt shumë mirë, isha një... Ishe në shëqërin e grupit, apo? Jo, a martu? Se... Jo. Burin e kisha lan durs nërko. Por që... Dola me... Ti veta, ishe në Shkodër. Me mishë familjes, po. Mario, isha të një sofër shkodrane, që ishte shumë... shumë e këndshme. Ka një pyetje. Jo, nuk kisha pyetje, thash më se kur pat kurse i pyetin për Mirsadin se ishin bashkë. Ishin bashkë ju të dy? Ja, ja, unë harta. Okej. U kam kën rast dhe herë. U kam kën rast. Falni, por unë jam ushtar. Falni, po ne si ishim du. Po ti më kishin gjë. Isha ushtar. Mendova mos ishte djersita. Kjo është energjia dukurej, po ç'i bëjmë? Kështu do të jemi deri në fund, kështu që. Ose Mirsadi ka harruar, i kam bërë një pyetje shumë vështirë atë ditë, faktikisht mamaja është kalon. Çfarë pyetje? Çfarë pyetje? Ti pyetje moti për ishte një kështu Bukowski. Kishte thënë që është një gjithmonë një grua që të shpëton nga një tjetër, por ajo po përgatitet gjithmonë me çan. Interesante. Ajo Mirsadi që vështirë ishte. Po bukur pas. Po bën intervistë. Mirsad, a ka gjithmonë një grua që vjen si një shpëtim? Po gjithmonë gratë zilin edhe si sjellin probleme, kështu që gruaja forse më. Si ishte kjo Mirsad se ti zilin probleme, edhe ti bin probleme. Ah, okay. Kështu që por është bukur kur ka gra që vin. Imagina, dhe me thonë, vërtet për të zidhur, për të zidhur probleme në bugra. Kjo është pjesa është, më e bugra. E vëmë pak në vështirësi dhe Mirsadin. Se morë në kitarën, e kjerë në lanë më kikin. Dhe ju a thamë, në fakt ta merënit kitarën, po ja që... Mendoj që Albani nuk është të njëjtit mendim. Albani! Da i tua! E ka fjallën për dëftuaj në nesër më blerta, që të ta kemi nesër. Jo, Zierditi, Atalanta, Mirsadi, Rezarta, Mario. Kisha vetëm një pytje për Jozë, ka që kishkan nuk të është. Beqara është, beqara. Po prit ma Mirsadi. Po beqara është e disha. Unë e di që ti banë shumë shpesh kërkojmë nuse, keni gjetë? Fakt, prita, prita për Krishtinë, se përna vjen në babagjyshe diqa, po si duket allë këtë vetim. Ja. Atë nuk e sjell Santa Claus, e sjell Cupidi. Jo, ozi një këshillë, po dia kërkoja babagjyshes. Me për vitin e tij. Po do të jam në babagjyshe, ashtu se s'kam fjalë.
është mbres lënëse. Mirë më pomalone të athema ty e që të përpoja. Më se mbaj. Arditit more, po arditit më në. Ashtë i martu më arditit më të lakë. Pikrisht, pra, pikrisht, se nuk ishte i tjenitit mendim për femër në arditit. Për dirësa kemi bënëri, unë e ndjek shumë në rrjetet sociale, sepse në këtë rast më shumë Atalantën me të gjitha që përcjellë, me fotot, me një fashion të jashtëzakonshëm që mua më pëlqen edhe normalisht. Atalanta po qëndron në urt si Zoe po qëndron. Ja, si aty në Instagram, thjesht publikon gjëra të bukura por nuk bën zë. Okay. Kështu që prandaj pitoja Ardit, mendimi yt për femrën më Ardit. Çdo femër. Për ta ndryshuar këtë imazhin, aman lutem. Ti do të kemi ka probleme te. Sisht në momentin që fillon me hinë një lidhje me një femër, e ki marrë parasysh që Allah ja ka me pru probleme të saj. Prit zë ka replike në Atalante. Ja, ma të qëllë dhërë më Atalante, ishte për për femën. Pa, bërë me lanë këtë teme jërë, klasë me në gjithë tjetër. Nuk me lanë po, po, po. Ja dhe të gjërë, ja dhe të gjërë. Se duhet kemi problem minutajin, e se kemi të tuin tjene. Si problemet, e është e bukra lidhjes, ma nëse. Ua, pa probleme. Juzi, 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 qëfar ke për të thënë? Për femrën. Jo, femrën është forcë e madhe. Të e dini, të e dini, të e dini qëka të re. Ashtë forcë e madhe, sa kalën pare jo, së shmerë dhe më ta. Ja dhe shumë zonë. Kjo ishte e bugër, kjo ishte e pike, vlerë da të lutë, dhe një herë të jemë. Ashtë forcë e madhe është femrë, ose t'jo si sa kam lënë fare, nuk merë me të. Mirë, po e kusin Jozi, po e kusin Jozi, nuk është nuk merët për femrat, me femrat. Jozi kërkon nuse, dhe shta të ajapim kështë po kërkon nuse. Jozi, së dojnë vetë me kërkon nuse, po e kërkon nuse. Sa vajza dhe sa djemë ka në Eko? Duket ka ma shumë vajza, për arsye që vajzat që thonë janë më ndjeshme, ndaj nisëme. Êshtë edhe kjo... Jo, kja është arsye se që vajzat... Përshindja që edhe në shkollë ka... Jo, thjesht unë mëna që vajzat janë më ndjeshme, janë më vullnetare për me marrë një aktivitet. Janë më të lirë në kone t'yne, që që vajzat ka më të lirë. Qëpar do të nasil viti i ri? Për te kësa e shudhurojmë për festa, pra është nisët që është... Për vetë se do të visi viti i ri? Po, pa diskutim, por ndoshta nismat presin vitin e ri për t'u realizuar. Ne myllim vitin me surprizën që bëjmë të pediatria fëmijë aty në fëmijëve. A, jo, është të buër vërtet. Është të buër vërtet. Matë për ne, në thojza që shijam i torte, i tanë gëzimit tonë gjatë vitit që kena organizu festa. Kone ndonë atë ditë që shofin vetin live me një orin viti 3. Pase viti tjetër ka marrë me energji pozitive cilat... Mo po bëri pushim ju ndojherë se jam me, asë njëherë. A duhet të pësë për utile e bicikleta në fakt, sepse duke sigur janë haruar. Në fakt e komendje ka njësur si një grup që utone e bicikleta. Kjo ishte e veçat dhe të pak në kur unë isha pjesë. Te azitit pleshve që kena lumencen që kena i kena dhe jo. Pase utile e bicikleta kanë ata që rinin e kanë mlau dhe kanë njovë dhe kanë prezentu njëni me tjetër. Po momentin që flasin tash Karini ka është rrit, bëjmë vetë aktivitetet ty në bicikleta, kriju shoshnia, që misioni është rrit dhe Shkodra është i bicikleta. Do të thotë që janë mbytur utive e bicikleta, nuk do të ketë më? Jo, më bëjmë pra pranverë, më shku në shtigje të eja. Një ko pak më përshtachme. Por ja me... Jo, unë kujtoj edhe në dimër, ja në rizuar shumë. Jo me aktivitete masive. Një pykje pra Atalantën kisha ku do të akadoni ndrimin e viteve. Në shpi, dhe ndo mlejt, të shëqër që u hapë dhe... Pazim dhjetës në misë. Sorga, të nëndo dhe një gja, ki dy fëmit më rekullushëm, për këzaj të dyve, si e gjanë kohen me kanë edhe një prejatune kërësore të e komandja, një aktiviste kërësore të e komandja. I tërshë sa për ju thosha që kam qysh 4 se mes këto kena një dark që do të bëjmë me grupin edhe isha duke të gatu, pësaj të vëvesh, vre, partë me këto dhe... Forca agrave, pra, a? Kjo është forca agrave. Jozi, normalisht duhej kjo sarkazma a Jozit në fund. Mirë, thuaj si po shkon edhe mardhënja jo, të tani Shkodër, Durrës, e komandje, je angazhuar edhe kjo më pëlqen që edhe je të Eko, pra që do t'je është gjithmonë intensive. Po. Pak të më shumë, mua më vjen natyrshëm e komandja është intensive. Dhe me thonë, unë gjithmonë e kam me këtë bile sahir që kam dëshirë marrë në shkollë, në shkullë mesajt gjithmonë mesaj, a kene ne aktiviteta? Që mos vje ka të pak të në vej, të bëjt të një mision. Po. Arta bile ka pas me shku djel në Durrës, pa najte veç për emisionin edhe për... Oh, sa burë. Edhe për nesër, ku e të kanë në të kërë shvesta. Edhe me datë 29, edhe një pyetje. Që është edhe aktivitetet të shtëpia të moshuarve. Festa që do të ketë organizuar. Bukur. Bëjmë një festë vogël aty. Ata do të ishte ide e mrekullueshme të hapej edhe një pikë komandje në Durrës.
Po. Me destinacion nga Shkodra. Patjetër, vazhdo. Po si se kam, si ja kam një zvet, vazhdo dhe t'ja lajme. Jo, se nuk duam të shkëpusim nga Shkodra. Jo, destinacion nga Shkodra. Dhe me thonë, drejtimin nga lartë vazhdo poshtë. Mirë, okay. Ne do t'kishim shumë për të thënë, për të pyetur e gjithçka të bukur, por ndoshta kjo ishte për t'ju kujtuar dhe për të qënë mirë njohës për gjithçka që bëni gjatë gjithë vitit. Kërkojmë ndjesë për minutazhin, por ne ju falenderojmë për zemërsisht që ishit me ne. Faleminderit. A do të na gëndoni diçka të fundit ndoshta? Po tjetër. Çfarë? Keni përgatitur për sot? Mirësat, mirësat. Se keni vetë 5 minuta. Tanë shosim tani nosit e bukur. Si dukat i vogël. Si dukat i vogël. Si fillon? Hajde ta gëndoni. Si dukat i vogël. Hajde shpirtëri me një po shampoja. Shiko, një minut, ju lutem, ju kërkoj ndjesë që e shkusë. Stënove, ka stënove, ka një gjizotin. Kemi një zëj muzikor nga nga tjetër që hanë buzën dhëmë. Këtë regon që kemi thirur shumë. Kemi e... Kemi i profesor... Kemi i profesor që në shlagë. Ja kjo është urojmë në Radio Shkodër që bëtë një familje malë kështë e bukur. Pa tjetër, dhe kjo ishte një pjesë e bukur edhe pse gjërat e bukura gjithmonë... Aja marim edhe një lulebore shpet e shpet? Lulebore? Hajde edhe një lulebore se kemi pak minuta. Aja, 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 lulebore. Tu ishë ti, tu në malën kodër, tu i prek lule gjithë me dorë, vesh një poshë matë bukrin shkodër, ty të gjeta lule borë, je vogël, por je flotë, ty të kërkoj unë tarë sa motë unë ty të kërkoj, zime ty jetën të qonë. Eja, eja, lule borë, se me ty do thur kuror. Eja, eja, lule borë, se me ty do thur kuror. Bravo! E frishme, e frishme. Lashi ka kongë, më mishë me bëllë që e intervjista. Ja, ishte e bukur kjo këto nga cminet e bukële. Qa mi thati me mabë, la vizilojnë. Qëpar me ndojnë, Ariola? Qëpar me ndojnë, po? Të tjem pa nusë nuk ngejli njërës. Jo, njërë je ka gjithur, po që të tjem të gjithur. Unë nuk e kisha për arditin, pa kjo që shumë. Kisha për ju, si. Kështë talentet të mungojnë, kështë që interesume me... Mirë, bukur djema, vajza, ju falenderojmë fakt, ishte një bised, gjysëm bised e këndshme, le të themi kështu, sepse sigurisht ne u munduam që ta sillnim bisedën në një formë ndryshe. Por nga ana tjetër, një kartolin për grupin Eko Mendje. Pa diskutim vetëm se duhet kërkojmë ndjesë sa ngrihe monse. S'ka gjë. Do të kemi sepse ky është simboli i programit në fakt dhe vet urojmë në Radio Show, nuk e di se si keni raportin me kartolinët, por është e keni nis letra kartolina. Me kartolina letra të posta shqiptare. Kjo është vërtet diçka shumë e bukur, sepse është diçka e bukur dhe kjo është simbolika e programit. Po, komandim për të kartolina për vitin e ri. Kjo është e bukur sepse ne kemi harruar. Tek klubi kanë vënë kartolina që njerëzit më rikujtuan dhe më vazhdu. Nga dërimi i saj. Bukur. Ndërkohë që do të kemi mundësinë. Gjërat e bukura ndodhin live në program. Programi është live, mirë sa. Dhe sigurisht po. Kjo është pjesa më e bukur e programit, ndërsa pas pak do të kemi edhe të ftuarin e radhës, Ariola, po ndodh diçka? Merr. Po ndodh diçka që po ndodh. Zar. I të shini, sa po do t'i javim me njerë. Shmëllat pa që fatë kështu, rrë. Ose atë lullen që... Ja, la ban pullën e bakan. Kjo është... Kjo është... Shpeson që këtë vit marim një makin kështu që ta përdorim. Po, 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 si e dhe mësa futi me bicikleta që edhe rëni makina. E keni në anglisht, mërsa dhe prishpun? Shumë e bukër, zhuar vite i dimise dhe. Jo, e keni në anglisht pjesën e makinës, prishpun, nuk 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 prishpun. Mëri Gjini, mbyllim videon live këtu, sëpse tema të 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 komandja. Faleminderit, ju duam shumë dhe ju paqim, ju paqim, ba tjetër. Përmesa, lësë kamaru.